Ci sono tre giocatori nuovi. Sempre lui Tartrin. Che ho convocato perché ho seguito questo mese e mi è sembrato giusto dargli l'opportunità di venire in nazionale. Jan-Tre Lojtar Trin, që i kam djekur gjatë muaj dhe më është dukur e drejt që t'ia punësin për të ardhur në ekipin kombëtar. E se la sono meritata. Dhe një gjithë tjile kanë merituar për që në pjesë ekipit kombëtar. Sono 23 giocatori perché stamattina ho ricevuto una telefonata di Cicaleschi. Janë 23 lojtarë, sepse këtë mëngjes pata një telefonat me Sokol Cicaleshin. Dove mi diceva che non poteva venire perché aveva una squadra dove doveva firmare il contratto. Dhe në telefonat në mëngjesit më theksoj faktin që nuk mund vinte në kombëtare, faktin sot sepse duhet ishte prezent në një mbledhje me skuadrën e re ku do të firmoste. E io ho ascoltato lui e ho detto che non potevo dargli il permesso di non venire in nazionale. Dhe pasi e dëgjova, i theksova faktin si Kalleshit që nuk mund të t'ia leje për të ardhur dhe ditën e nesërme dhe në grumbullimin e ekipit kombëtar. Gashi non l'ho chiamato perché ho fatto delle scelte. Ho scelto altri giocatori. Però Gashi è un giocatore che in futuro può tornare in nazionale. Natyrisht Gashi është një lojtar që në të ardhmen mund të kthehet në ekipin kombëtar, përfshihet drejtë zgjedhje teknike, bëra disa zgjedhje të tjera, prandaj edhe Gashi nuk ishte prezent në këtë grumbullim.